Hyjet e shahut botëror prej disa ditësh tashmë ndodhe në Shqipëri për të qenë pjesë e Europianit të klubeve të shahut, që këtë vit organizohet në Durrës. Kjo është ngjarje më e rëndësishme e shahut që për herë të parë organizohet në Shqipëri. Kampionati këtë vit shënoi një numër rekord në pjesëmarrje dhe ka kthyer sytë e miliona njerëzve në botë drejt vendit tonë. Kemi një pjesëmarrje rekord, kemi pjesëmarrje të zakonshme, kemi 110 ekipe pjesëmarrëse. Rreth 900 persona do të jenë përgjatë këtyre ditëve në këtë event. Përpos sasisë të zakonshme, kemi edhe një cilësi të zakonshme. Kemi 30 nga 50 shahistë më të mirë në botë. Ndërto, ai që bie më shumë sy është pjesëmarrja e kampionit botës Magnus Carlsen. Përpos transmetimi live i cili ndihet nga rreth 100.000 njerëz në ditë në mbar botën, ky event do ndihet edhe nga 1.3-1.4 milion njerëz në ditë. Në live transmission, transmitimi live të ndeshje. Pra, në total, do të jenë mbi 10 milion njerëz të cilët do të ndjekin ditë për ditë këtë event në mbar botën. Ajo që ndryshe cilësohet si Champions Liga e shahut, sjell kështu qindra të huaj në vende të tjerë që i nje përmes ekranit, duke mbështetur më tej dhe ekonominë vendase dhe mundësuar zgjatjen e sezonit turistik. Në u bë qefi kur dëgjuam se do të kishim mundësinë të vinim këtu për kampionatin e shahut. Ne i ndjekim shpesh këto turnamente. Vitin e shkuar ishim në martë të zi dhe këtë vit jemi këtu. Është një gjë shumë e mirë që me atë rast kemi mundësinë të vizitojmë vende të ndryshme. Organizimi shumë i mirë. Gjithçka është perfekte. Çfarëdo që i kemi kërkuar na e kanë realizuar. Turizëm s'kemi bërë ende, por padyshim do të bëjmë kur të jemi më të lirë. Ky është edicioni i 38 i Kupës Evropiane të Shahut për meshkuj dhe Kupa e 27 Evropiane të klubeve për femra. Në gar janë 110 ekipe nga 34 federata evropiane, ndërsa Shqipëria prezantohet me 6 ekipe. Ndeshjet do të luhen në 7 raunde sipas sistemit zviceran, ndërsa në ditën e parë mori pjesë edhe kampioni aktual i botës, më i mirënjohur jo vetëm në arenën e shahut, por në atë botërore të sportit, Magnus Carlsen.